Albania. Albon, Chevni. Hein? Je joue. Bucuri Naturora. E, mërë ma që të sinë qëmë, dhe së të pisë. Po, që të rështë? Dhe të marë? Oh. Holy moly, this water, it is cold. Damn. Man, oh man. This is Albania. This water is cold, like cold.
as për të fjallë ka. A, oj, të knaqë. Të fjallë për shëtë. A. Mërina. Uuu. Doj, doj. Sa qëtë hecë, oj, ta. Far, oj, re. Jo marë majt në mirë kjo. E, sa ujtë koka?